Edon Zhegrova, Arianet Muric dhe Florent Muslija janë rikthyer në listën e Kosovës për ndeshjet e tetorit që zhvillohen në kuadër të Ligës së Kombeve. Ka qenë Federata e Futbollit e Kosovës që kishte njoftuar se për arsye disiplinore janë larguar tre futbolist nga grumbullimi, me vendim të përbashkët të përzgjedhësit Franco Foda dhe Federatës, tre futbolistët ishte thënë në reagimin e tyre. Arianet Muric, Edon Zhegrova dhe Florent Muslija janë larguar nga grumbullimi i ekipit. Kombëtar, për shkak të thyrjes së rregullore së ekipit kombëtar të vendosur nga përzgjedhësi dhe federata, në publikimin e listës për ndeshjen ndaj Lituanisë dhe Kipros. U publikua edhe një letër e përbashkët nga tre lojtarë që kërkojnë falje për veprimet e tyre, të nderuar, bashkëlojtar, trajner, federat dhe mbi të gjitha tifoz të kombëtarës së Kosovës, fillon letra e tyre e përbashkët. Po u drejtohemi me këtë letër për të thënë se kemi bërë një gabim dhe nuk i kemi ndjekur rregullat e ekipit kombëtar. Për këtë, ne duam t'i kërkojmë falje trajnerit, bashkëlojtarëve, federatës dhe tifozëve. Ne duam të luajmë për shtetin ton dhe gjithmonë do të bëjmë më të mirë në të ardhmen, përfundon reagimin i tyre së bashku me nënshkrimet e vendosura.